Shkoi me kamion angli 30 vjeçaria shqiptare në listën e sipërmarsve të Forbes. Revista Forbes ka publikuar së fundmi listën e 30 sipërmarsve më të suksesshëm nën moshën 30 vjeç për Europën dhe në sy bie edhe emri i një shqiptareje. Krisi Çela apo Kristiana Çela është renditur si një nga sipërmarset e këtij viti nën 30 vjeç. Nga postimi i ushtrimeve online, Krisi Çela mori vëmendjen Instagram ku ka plot 3.1 milion ndjekës. Emigrantja nga Shqipëria në Mbretërinë e Bashkuar dhe shoku i saj palestrës ngritën një biznes në 2017, një aplikacion me fokus gratë sa i takon fitnessi dhe ushqimit APP. Plus linja e veshjeve të palestrës e Çelës me të ardhura vjetore që kalojnë 34 milion dollar. Aplikacioni numëron 80.000 të regjistruar aktiv në muaj, thuhet në profilin e hartuar në Forbes për dyshen. Çela ka bërë një reagim në rrjetet sociale mbi këtë renditje duke sjellë në vëmendje historinë e saj të largimit nga Shqipëria për të hyrë me prindrit e saj në Britani në pjesën e pasme të një kamioni 20 vite më parë, një histori kjo e shumë shqiptarve që ende vazhdon. Disa nga ju mund ta dinë dhe të tjerë ndoshta jo. Por kjo nuk ndodhi brenda natës. Jam një femër refugjate që emigroi në Britani nga Shqipëria në pjesën e pasme të një kamioni me banane me familjen time. Shkela në palestër pa patur si synim të rrisja një komunitet me 6 milion gra në mbambotës. Gjek dhe unë nisëm aplikacionin me shpresën që të ndimonim gratë që të ndërtojnë fuqi mendore dhe fizike, shprehur Çela.